sollten machen. Und komplett komisch. Ich sehe gar nicht, wo ich bin. Sollte. Ich verstehe gar nicht, wie das ist. Dhe të regoj këtë e nga pëllatë tjetër. Ha, Marlex, shife. Shë se ka i për mori, të për zatë, zë kërë ke postuar me njëri. Me dorë. Zotë, më. Muri si ka iko këtu shtrembërt, shi, është këputur nga ajo lartë, është këputur këshu. Shkallës, s'kallon do të shkallët. Ha, erda! Kushtot babi? Ja, se s'te lejnë të dalë, shtu ka në muri.